kreu i grupit parlamentar të Parti Socialiste, Bledi Quqi. Ka ndarë në media disa nga prioritetet e socialisteve për këtë sesion të ri parlamentar. Gjatë fjalës së tij, Quqi tha se Partia Socialiste ka një draft për votën e migrantëve, ndërsa duhet vetëm konsensus i opozitës që ai të kthehet në ligj. Vendimi i gjykatës kushtetuese, që kështu që duhet ta plotësojmë sa më parë atë dhe besoj se ne do të jemi 100% angazhuar që të gjejmë një formulë e cila është lënë edhe si detyrë nga gjykata kushtetuese që t'i përshtatet Shqipëris, realitetit shqiptar dhe që tjetë brënda standardeve demokratike. I pyetur nga gazetarë se kënjë nga Partia Socialiste si kryetar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Bashkë apo Bardhin, Quqi tha. Përfundimisht i japim të drejtën asaj pjese të shqiptarve që nuk është e vogël, nuk është e vogël, dhe jo vetëm që është e vogël, por që është një kontribuese shumë e rëndësishme e zhvillimit ekonomik edhe shoqëror të Shqipërisë për të shprehur me vot për qeverinë që ata duan.